Prej ditës së hënë, kisha ortodokse e Shëntodrit ka nisur përgatitjet për festën e Pashkëve. Java para Pashkëve është quajtur java e shenjtë dhe përmban 3 ditët e Pashkëve, që përfshin tentën e shenjtë që përkujton darkën e fundit, të premten e shenjtë që përkujton kryqëzimin dhe vdekjen e Jezusit. Ndërkohë, administratori i kishës Konstantin Pripti përuan TV tregon programin e ditëve të shenjta. Të krishterët ortodoks gjatë 40 ditëve përgatiten dhe kreshmojnë. Dhe kulmi i festës arrin të shtunën e Shën Lazarit, që kremtojmë gjallin e Lazarit, të dielën e dafinave dhe pasaj hymë në javën e madhe të shenjtë. Gjatë javës e madhe të shenjtë, kemi të hënë të martë të mërkur, bëjmë mesh të parashenjtëruar dhe shërbesa e dhendrit në të treja ditët. Të mërkurën mas dite, gjithë besimtarët e pakëzuar marrin pjesë në misterin e fjelisë shenjtë, ku lyhen me vajtë të shenjtë për shërim të shpirtit dhe trupit. Të njëjtën, bëhet shërbesa e Shën Vasilit, është darka mistike, dhe të njëjtën mas dite, leximi 12 ungjillive dhe dalja e kryqit në kishë. Të premten paradite, bëhet dalja epitafit në kishë, ku fillon shërbesa në orën 7:30, mbaron në 10, dhe nga ora 10 deri në 5 mazdite, gjithë besimtarët kalojnë epitafin. Në orën 5 mazdite, fillon shërbesa epitafit dhe vajtimet. Dhe në orën 19:00 të darkës bëhet dalja e epitafit. Për shkak të pandemisë, shërbesa e ringjalljes së Krishtit do të zhvendoset nga mbrëmja në mëngjesin e së dielës, sipas atë Konstantinit. Këtë vit, për arsye të pandemisë, ne do të bëshkojmë një rrugë shumë të shkurtër. Rruga do të jetë këtu te Market Dukati, do kthehemi tek në Varosh, tek Shën e Premtja dhe kthimi në kishë, rruga më e shkurtër që është. Nuk kemi probleme, ne kemi rregulluar distancat, karriket. Të shtunën kemi mesh paradite, por të shtunën në dark, duke gdhirë mëngjezi që bëjmë shërbesën e ngjalljes për arsye të orës policore, deri tani udhëzimet nga kryepiskopata dhe nga mitropolia e kemi që nuk do ta bëjmë në dark shërbesën e ngjalljes, por do ta bëjmë në mëngjes. Pra do fillojmë në orën 7 dhe në orën të diel, datën 2 maj. Do shërbesa do fillojë në orën 7, në orën 8 do dalin drita, kur gjithë besimtarët mund të marrin dritën, jo në vetëm në orën 8, por mund të marrin gjatë gjithë kohës dhe pastaj do të vazhdojë shërbesa e meshës synore deri në orën 10:30. Dhe në mazdite, ajo shërbesë që bënin paradite, shërbesa e dashurisë që quhet, do të bëhet mazdite ose mbrëmësorja e dashurisë bëhet mazdite në orën 18:19 të mazditës. Ndërsa përcjell dhe mesazhin për besimtarët ortodoks dhe jo vetëm. Edhe në shumë pjesë të Ungjillit Zoti thot: "Besa jote të shpëtoj. Veç beso se do të shpëtosh." Ndjej pa besisime dhe kjo predikon kisha, të rrisim besimin dhe të bëjmë vepra të mira në jetën tonë. Mesazhi në këtë ditë Pashkë është mesazhi i paqes, i dashurisë, sepse vetë Krishti solli paqe, solli dashuri midis njerëzve dhe këtë neve predikojmë paqen, dashurinë për gjithë njerëzit. Besimtarët ortodoks tashmë kanë bërë gjithçka gati për këtë festë e cila për ta ka domethënie të veçantë. Gjithçka ka nisur me përgatitjen e simbolit të kësaj feste që janë vezët, të cilat duhet të jenë të kuqe ngjyrë që simbolizon dhe gjakun e Jezusit e më pas me gatime tradicionale për drekën e së dielës.